Vetëm pak kur pas shpërthimit të fuqishëm me tritor në derën e banesës së biznesmenit Vasilaq Stavri në zonën e Vasil Shantos në kryeqytet, policia identifikoi dhe shpalli në kërkim autorin e dyshuar. Ai është Arben Bardhi. Sipas hetimeve të para dyshohet se sulmi me tritor ku fatmirësisht pati vetëm dëme materiale, ka lidhje me një konflikt të vjetër pronësie. Autori dyshohet se ka vendosur mbi 200 gram lënd plasese, e cila terrorizoi banorët e rrugës Mihal Popi mbrëmjenë së njëjtes. Arben Bardhi akuzohet për shkatërim prone me eksploziv. Banesa biznesmenit ndodhet në katin e dytë të pallatit, ndërsa ngjarja alarmoi edhe policinë e Tiranës për shkak se në këtë zonë banojnë edhe disa funksionarë të drejtësisë, si prokuror dhe gjyqtar.